Shkolla më e madhe në Ferizaj dhe ndoshta në nivel vendi, Gjonsereqi në Ferizaj, veç kushteve jo të mira për një mësim dhe edukim cilësor, këto ditë është përballur edhe me cënimin e sigurisë rreth objektit shkollor. Drejtori i shkollës Nazmi Heda thotë se këtu nuk ka pasur asnjëherë instalim të kamerave të sigurisë për të kontrolluar situata dhe është mjaft e nevojshme që të mendohet për një projekt të tillë. Pohon se ka lëvizje të shumta që shpesh shqetësojnë prindrit dhe nxënësit në këtë mjedis, e të cilat nuk mund të kontrollohen. Shkolla nënvjeçare Gjonsereqi vërtet ka një pozitë gjeografike ku jep mundësi frekuentimi të gjitha shtresave që kanë nevojë këtu. Një pjesë e shfrytëzojnë për qëllime të mira, vajtja ardhja nxënësve kërkon edhe mbikëqyrjen nga ana e prindërve, dhe njëkohësisht ata e kanë të drejtën të vinë dhe të shoqërojnë fëmijët e tyre. Mirë, po pozita e tillë ju jep mundësi edhe personave të tjerë të cilët mund të shfrytëzojnë për qëllimet e tyre jo të mira, por që janë në dëm të nxënësve. Unë jo vetëm kamerat, por kam kërkuar që të investohet edhe në rregullimin e infrastrukturës, sepse shëndeti i fëmijës është shumë i vlefshëm se një shumë e caktuar e mjeteve financiare. Kështu që edhe mjetet e sigurisë, për shkak të lëvizjeve të shumta që po vrejen, e konsideroj të arsyeshme që të vendosen edhe kamerat. Përndryshe, nga ana pedagogjike, kamerat është konsiderohen si një presion në psikikën e nxënësit, mirë po prapse prapë po themi që për shkak të rrethonave në për cilat po kalojmë, mendoj që do të ishte mirë vendosja e kamerave. Për nevojën e kamerave të sigurisë në shkollën fillore Gjonsereqi në Ferizaj është e njoftuar edhe drejtoria e arsimit në Ferizaj. Drejtori Afrim Labjani thotë se do të realizohet një projekt i tillë, nga se tash po shihet efekti pozitiv i kamerave të sigurisë nga shkollat e tjera. Në fakt, ne në shumicën e shkollave, sidomos qytetit, kemi kamerat e sigurisë, kemi filluar të instalojmë kamerat e sigurisë edhe në përfshatra, sidomos disa shkolla i kanë bërë me këshillët e prindërve, pastaj disa kemi shkuar edhe me projekte të veçanta të cilat i kemi përfituar si donacione. Në fakt, edhe shkolla Gjonsereqi do ta shqyrtoj mundësinë që ta pajisim me kamerat e sigurisë, sepse me gjithsesi ato kamerat do ta shtojnë sigurinë, por edhe kontrollimi i oborrit, po dhe i brendisë së shkollës do jetë shumë e lehtë edhe për stafin e shkollës. Ne kemi efektin brenda shkollave të cilat është telashe të bëjnë ndonjë parregullsi, sepse shihet është në monitorimin e vazhdueshëm, por edhe e jashtë objekteve shkollore, se çdo gjë që po ndodh, ajo po incizohet dhe në momente të caktuara ajo mund të reflektojnë shumë pozitivisht për sigurinë e përgjithshme të shkollave, por edhe të nxënësve në përgjithësi. Derisa janë shprehur shqetësime për cënimin e sigurisë në përshkollat e Ferizajt dhe frekuentimin e njerëzve problematik në përambientet shkollore, bëhet e ditur se bashkëpunimi me policinë lokale është në nivel, por ka nevojë që të punohet edhe më tutje në vetëdijsimin e shoqërisë për raportim të rasteve. Në këtë objekt nuk ka pasur kamerat sigurisë dhe gjitha pengesa që dalin në investimin të shkollë është qëndrimi i pushtetit komunal se ky objekt do të rënohet. Dhe mu për këtë nuk kemi pasur asë një intervenim gjatë pushimit veror kur bënë përgatitje teknike, nuk kemi pasur intervenime kapitale me arsyetimin se kjo objekt do të rënohet dhe nuk javlen bara që rënë të investohet. Unë mendoj që bashkëpunimi me organet e policisë dhe me segmentin e policisë për bashkëpunim e komunitetin i kemi nivel jashtëzakonisht mirë, kemi edhe raporte të shkëlqyeshme, po edhe bashkëpunim shumë të mirë, por edhe që ky bashkëpunim një deri tashëm ka dhënë rezultate, sepse nuk kemi probleme me anën e jashtme. Domthonë nuk kemi probleme që vinë e sulmojnë nxënësit persona që nuk janë të shkollës. Domthonë ne jemi të kënaqur edhe vazhdojmë bashkëpunojmë me policinë. Kryesisht ne kemi kërkesa nga drejtarët e shkollave që të kemi numrin e shtuar patrullimin e policisë, të kemi numër të shtuar të patrullimeve, në mënyrë që mos i lëm njerëz të cilët nuk ja dojnë të mirën kësaj shoqërie, në veçantë nxënësve, të mos sillen rreth shkollave. Kështu ne kemi kontakte me policinë e Kosovës, kemi mbajtur ligjërata përmes tyre për vetëdijsimin e nxënësve dhe të prindërve që mos i lënë në kontakte të vazhdueshme fëmijët me këta njerëz, dhe po kemi hapat
të mirë në këtë drejtim. Po ashtu, ne kemi mekanizma edhe mbrenda shkollave, gjë që është diçka më pozitive se sa komunat e tjera, sepse kemi psikolog, kemi pedagog, kemi këshill të prindërve, kemi këshill drejtues të shkollave, drejtor, zëvendës drejtor, të cilët në vazhdimsi janë duke u marrur me këtë çështje, në mënyrë që nxënësit të kemi sa më lart këtyre dukurive, të cilat janë më të vërtetë me pasoja të mëdha. Shkolla fillore e mesme Ulët John Serreqi në Ferizaj ka mbi 2300 nxënës dhe procesin edukativ arsimor e zhvillon në dy objekte të ndara. Madje në njërin objekt fëmijët mësojnë bashkë me nxënësit e shkollave të mesme. Për një parandalim të ndonjë telashe më të madhe të kësaj natyre, shkolla këto ditë u ka dërguar prindërve disa ftesa për bashkëpunim më të mirë për të kontrolluar fëmijët se me kë shoqërohen në shkollë, çka bartin në përçanta dhe si komunikojnë me kë komunikojnë me telefonat e tyre.